Kemi ngritur rrethin katror në TikTok. Kjo do të thotë që ju mund të vini dhe të bisedoni me ne drejtpërdrejt, me emrin tim dhe mbiemrin tim, me fytyrën time live në TikTok. Të bëni pyetje në mënyrë anonime, të shfaqeni aty edhe me pseudonim. Unë i dëgjoj pyetjet dhe ju përgjigjem. Në një bisedë të tillë, drejtpërdrejt në TikTok, që ne quajmë rrethi ynë katror, është një diskutim demokratik, ju keni të drejtë të bëni çdo lloj pyetje. Dhe një nga pyetjet më të rëndësishme është kjo. Përse fjala shqipe shtamë dhe shtambë ngjan me fjalën greke stamnos? Unë mbeta pa frymë. Kjo është fjalë arvanitase. Në pamje të parë duket sikur është huazuar nga greqishtja. Mirëpo, në greqisht emri është në gjininë mashkullore. Po të ishte ky huazim i pastër grek, atëherë do të ishte në gjininë mashkullore në gjuhën arvanitase. Problemi më i madh është ky, nuk ekziston asnjë toponim grek me emrin Stamnos. Pra, vajza që më pyeti mua, zonja, ngriti këtë problem. Në qoftë se kjo do të ishte fjalë greke, do kishte toponime, emra vendesh me emrin Stamnos. Mbeta pa frymë. E vërteta është se të gjithë kanë kaluar në Qafë Shtamë. Është zalli i Shtamës në Mat dhe Qafë Shtama pranë Krujës. Ka dhe vende të tjera me emrin Shtamë. Thashë do të ishte ndonjë rastësi. E kërkoj në të gjithë fjalorët grekë, nuk ka jo vetëm absolutisht fare asnjë toponim me emrin Stamnos, por nuk ka dhe derivativ. Pra po të ishte kjo fjalë greke, do kishim fjalë të prejardhura nga fjala Stamnos, kështu ndodh gjithmonë. Greqishtja krijon fjalë të reja. Prap isha skeptik. Vendos të hap fjalorin e Aleksandrisë. Dhe po pija kafe dhe u derdh kafja, më ra filxhani nga duart. Në fjalorin e Aleksandrisë në Egjipt thuhet që fjala stamnos nuk është fjalë greke. Si ka mundësi? Kjo është në greqisht. E pa greqishtja merrte të gjitha fjalët ilire dhe gjuha greke është në fakt një enciklopedi. Këtë e kanë thënë shumë studiues shqiptarë, edhe arvanitas. Në fakt, gjuha shqipe ka mbijetuar sepse shumë fjalë të ilirishtes janë përthithur nga greqishtja. Do ta shikojmë në, në filma të tjerë. Dhe ilirët flisin një dialekt shumë të ngjashëm me greqishten. Në fakt, unë mendoja se ilirët ishin grekë. Problemi është ky. Në ilirisht është stamna, është gjinia femërore, si në shqip. Është toponim ilirësh, vetëm në Iliri. Pra gjendet tek Arbanasi në Kroaci, gjendet tek Arbrit në Shqipëri, gjendet tek Arvanitasit në Greqi, në fshate të ndryshme. Grekët i heqin këto toponime. Po të ishin toponime greke, ata do i kishin mbajtur. Pra nuk ka asnjë toponim grek sot, Stamnos. Unë hap enciklopedinë e Bizantit. Thashë si ka mundësi që një fjalë greke të mos ketë asnjë toponim. Nuk ka asnjë toponim në greqishten e lashtë, as në greqishten homerike, as tek jonët, që shkruanin dialektin jonik me të cilën është bërë Iliada. Nuk ka në Iliadë asnjë toponim grek me emrin Stamnos. Dhe kulmi është ai që emri Stamnos shpjegohet në fjalorin e Hezikysit të Aleksandrisë sikur të ishte fjalë e huaj. Mbeta pa mend. Pra nuk ka toponime Stamnos, nuk ka derivativ Stamnos, nuk ka toponime të lashta Stamnos dhe shpjegohet si fjalë e re në greqisht Stamnos. Një enë prej balte, në fakt, Përdoret në gjuhën homerike me dy veshë për të mbajtur ujin dhe me tre veshë për të mbajtur vajin. Ata që mbajnë vajin janë djem të rinj, të fuqishëm që mbanin këto shtamba shumë të rënda. Mirëpo ne kemi parë figura skllavesh në Greqi me shtamba në kokë, siç i mbajnë shqiptarët. Për atë Zot ju betohem. Janë në figurat greke. Atëherë si ka mundësi që këto e kanë në figura, mbahet nga gratë në kokë, por jo nga gratë greke, nga skllavet. Si shpjegohet një gjë e tillë? Pra, greqishtja është gjuhë enciklopedike, prandaj ka mbijetuar gjuha shqipe. Fjalët e përbashkëta shqip-greqisht mund të jenë fjalë të përbashkëta. Pra mund të kenë të njëjtën origjinë. Në greqisht përdoret edhe stamnion, që është fjalë përkëdhelëse e asnjanësit, por në greqishten e lashtë nuk është në greqishten e sotme, nuk e kuptojnë grekët ç'është stamnion. Edhe kjo sqarohet në fjalorin e Hezikiusit të Aleksandrisë. Është problem. Përse shpjegohet një fjalë greke për grekët? Është njëlloj sikur të shpjegosh fjalën mali në shqip. Një kodër e madhe ku ngjitesh. Bëhesh kaçak, kullot delet. Po ti do më shpjegosh mua fjalën mali. Keni parë ndonjë fjalor që të sqarohet dhe të tregohet fjala shtambë? Jo, çdo njeri e di, është dhe toponim, Qafë Shtamë, Zalli Shtamës. Në greqisht nuk është. As në greqishten e lashtë, as moderne, nuk ka asnjë toponim me fjalën stamnos. Kulmi është në një moment shumë të rëndësishëm Hezikiusi i Aleksandrisë shpjegon që rojet e shtambave ishin djem të rinj. Stamnuroi. Merrni frymë thellë. Stamnuroi vjen nga stamnos, që i thonë qypit, dhe ouros i thonë rojes, si në shqip. Pra fjala roje ka ardhur nga ouros, tmerr. Edhe kjo është huazim grek. Roje vjen nga ouros, llaftar. Stamnouroi janë rojet e shtamave. Në shqip është shtëmbari. Nuk më shkoi më përpara ndërmend, është shtëmbari, njeriu që mban shtamën, por është dhe roje. E pra kjo është vetëm në shqip dhe në greqisht. Një person që mban shtamën. Ne kemi portrete grekësh që nuk mbanin shtama. Aristokratët nuk mbanin shtamën. E thonë vetë grekët. Ishte fjalë e huaj për ta. E kanë marrë nga ilirët që mbanin shtamën. Shtamën me mjaltë, shtamën me ujë, shtamën me vaj, shtamën me qumësht. Pra është fjalë ilire. Pra ilirët ishin shtresa e skllavëruar e grekërve. Nuk kam fjalë. Mbeta pa fjalë sot. Pra procedura është e tillë. Ne dalim drejtpërdrejt në TikTok. Është radio televizion në të njëjtën kohë. Mund të flasësh fare pa figurë. Në mënyrë anonime. Bëj një pyetje ose mund ta shkruash pyetjen. Në qoftë se është serioze, unë e lexoj. E marr parasysh, jap një shpjegim gjatë transmetimit live, pastaj ditën tjetër e sqaroj me Enciklopedinë e Bizantit, me fjalorin e Hezikiusit të Aleksandrisë. Në qoftë se aty shpjegohet, atëherë kjo është fjalë e re për grekët. Dhe unë kam zbuluar shumë fjalë të tilla që grekët nuk i kuptonin dhe i sqaronin. Pra i kanë marrë nga ilirishtja. Që grekët nuk e mbanin shtamën, të jeni të sigurt për këtë, sepse ata merreshin me filozofi, me art, po ashtu edhe me pushtime. Pra, ilirët ishin shtresa më e ulët e popullsisë. Kjo fjalë ka hyrë edhe në gjuhën armene, por nuk është bërë toponim. Ka hyrë edhe në gjuhën e banorëve të Kaukazit, por nuk është toponim, ka hyrë nga greqishtja, sepse atje kanë patur koloni të ndryshme. Edhe në Armeni grekët kanë patur kolonitë e tyre. Kjo është e natyrshme. Po kjo është e frikshme. Stamnouroi. Është një lloj si shtëmbari në shqip. Mbajtësi i shtamnës edhe roja i shtamnës. Ishin në mos skllevër të paktën një shtresë e ulët e popullsisë. Aristokratët nuk ruanin shtamnën. A kuptoni apo jo? Tani, ne nuk e gjejmë dot. Kjo që dihet është që në ilirisht është gjinia femërore, shtamna dhe shtamba, dhe në helenisht është gjinia mashkullore, stamnos. Këtë mund të them unë. Kuptohet që grekët do thonë që ju e keni marrë nga ne. Arvanitët thonë ju e keni marrë nga neve. Ky problem nuk zgjidhet dot. I përket lashtësisë. Atë që dimë me siguri është që arvanitët ose arbanjotët e lashtë kanë të njëjtin emër me çamët që quheshin arbenë, jo çamë. Këtë kam mësuar unë. Kjo është gjëja më e rëndësishme. Pra, përse po grindem unë me të gjithë shqiptarët? Atyre u është ngulur në kokë emri Pellazg, sepse sipas tyre Pellazgët ishin banorët më të vjetër të Greqisë dhe gjoja ato janë shqiptarë. Hiqni dorë nga këto marrëzira. Kjo na ka penguar neve që të gjejmë të vërtetën. E vërteta është që ilirët kanë qenë shtresa e ulët, gjithmonë e skllavëruar, ose shtresa në shërbim. Jo thjesht skllave, po ata që ruanin shtamat, e thonë vetë grekët. Nuk ishin grekë. Pra ishin njerëz të shtresave të ulëta. Nuk ka asgjë të keqe, pra kjo provon që ne kemi bashkëjetuar me grekët. Dhe kjo është arsyeja që gjuha shqipe ka mbijetuar. Kemi qenë në simbiozë me grekët, ata kanë qenë shtresa sunduese, aristokrate, elita, administrata, ne kemi qenë popullsia. Për këtë arsye arvanitët janë shpërndarë kudo në Greqi dhe toponimet arvanite janë në Greqi dhe janë edhe më të vjetra se sa në Shqipëri. Pra arvanitët nuk kanë ardhur në shekullin e 15, siç thonë grekët, nga Shqipëria. Është mashtrim. Dhe këtë e pohon fjalori i Hezikusit të Aleksandrisë. Këto rojet e shtamave nuk ishin grekë. Ishin njerëz të shtresave më të ulëta, skllevër. Ose me një status të ulët në shoqëri. A duhet ta festojmë ne këtë ngjashmëri midis greqishtes dhe shqipes? Unë them që po. Popujt e tjerë ku ta gjejnë që të kenë një provë që të jenë në Ballkan ose në gadishullin Ilirik. Ne i kemi provat, gjuha shqipe. Mos gërmoni kot se vetëm do gjeni kocka ushtarësh grekë me mbishkrime greke ose kocka skllevërish ilirë. Por mbishkrimet janë greke. Pra, hiqni dorë nga arkeologjia, fare. Nuk do gjeni mbishkrime shqipe. Arkeologjia e shqipes është në shtresat e gjuhës shqipe. Aty është e gjithë mrekullia, gjuha jonë ka mbijetuar. Edhe sikur të ishte huazim nga greqishtja, kjo tregon që ne kemi qenë përjetë pranë njëri-tjetrit. Ju ftojmë në biseda të tjera drejtpërdrejt në TikTok, është shumë demokratike dhe është më e mirë se sa rrethi katror. Nuk ka asnjë lloj teorie konspirative, sqarojmë fjalë të ndryshme, përdorim fjalor, konkluzionet nxirri vetë si lexues dhe si dëgjues. Ne gjejmë vetëm ngjashmërinë midis fjalëve helene, latine, shqipe. Sepse këta janë tre popujt më të vjetër të Mesdheut. A nuk është mrekulli që gjuha latine nuk jeton, gjuha shqipe jeton? Kjo duhet festuar. Gjuha shqipe. Gjuha më e madhe e perandorisë botërore, gjuha latine është gjuhë e vdekur. Edhe greqishtja e lashtë është gjuhë e vdekur. Çuditërisht gjuha shqipe mbijeton. Duhet të gjejmë arsyet përse. Prandaj ju ftojmë në çdo mbrëmje. në diskutim demokratik në TikTok. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencorë.